Nisur nga shqetësimet e banorëve të zonës pranë kanalit Twitter të shtodrit në Malsinë e Madhe, për gjendjen e mbetjeve pranë kësaj zone, mediat kanë rikthyer sërish në qendër të vëmendjes një problematik të tillë. Pavarësisht investimeve të bashkisë Malsi e Madhe në vendosjen e kazanëve të mbeturinave, por edhe pastrimit të kanalit të shtodrit, banorët sërish vijojnë të njëjtin refren, atë të mbushjes së kanalit që shërben për vaditjen. Vetë banorët shprehen se një situatë e tillë nuk është as pak normale. Tu ka kanë në dukat veçantë gjithmonë pasatia dhe rregulli. Me vjen keq që prenancohemi këtë kronikë sot, duke marrë shkas me pa gjenin reale, por realiteti duhet pasqyruar ashtu si ashtë. Njerëzit duhet nërgjegjësohen, bashkia ka marrë gjitha masat edhe në çdo rrugicë të fshatit tonë, që është asfaltuar, që është qyteti, ndoshta do të na ketë zili këtë gjenje që kena krijuar në fshatin Kulloj, që mos hedhin me tonina. Do të kishe bërë i gjatë si banor, si bashkëtar, që mos hedhin me tonina në kanal, gjenje tepër skandaloze. Që nuk na ndërron asnjë si bashkëtar, asnjëri nuk e ndërron me këtë gjenje që është katandisë. Ty kënë se janë kryo mundësit nga bashkia, dhe koshat egzistojnë. Apeli është i qartë jo vetëm për komunitetin, por edhe për institucionet të cilët e kanë varësi një investim të tillë, kaq të rëndësishëm në mënyrë që prezenca e tyre të jetë reale dhe ndërgjegjësimi komunitetit të vijojë.